Mjaltë me bajame për ulljen e kolesterolit. Një nga ëmbëlsirat më të shishme naturale gjendet padyshim në kombinimin e mjaltit me bajamet. Këto të fundit përzihen natyrisht me nektarin e ëmbël të mjaltit, ndërkohë që mjalti përthith dhe përvetëson shijen arrore të patjetërsueshme të bajames. Nëse konsumoni një lug me bajame të përzier me mjalt, atëherë i keni dhuruar vetes një formul të shëndechme për të rritur imunitetin dhe luftuar kolesterolin e keq. Mjalt me bajame për ulljen e kolesterolit. Studimet thonë se kombinimi mjaltit me bajame e mbron zemrën nga sëmundjet. Kjo nuk do të thotë që në të mirë të zemrës të mbaroni një kavanoz dhe tërë brënda ditës. Si pas ekspertëve, mjalti me bajamet duhen përfshirë me kujdes dhe nga dal në regjimin tuaj ushqimor që të shmangni shtimin në peshë. Ekspertët e Universitetit të Illinoisit kanë zbuluar se mjalti përmban të njëjtin nivel antioksidantës si shumë prej frutave dhe perimeve si spinaqi, mollët, bananet, portokajt dhe luleshtrydhet. Për të përfituar këtë sasi antioksidantësh, natyrshëm dikush mund të mendoj se duhet ngrën një sasi të madhe mjalti. Kjo nuk është domosdoshmërisht e vërtetë. Mjaltin mund të konsumoni në sasi të vogla, por në mënyrë të rregullt që të ulni nivelet e kolesterolit dhe të mbroni zemrën. Një mënyrë e thjeshtë është që mjaltin të përdorni në vend të sheqernit, thonë ekspertët. Një mënyrë tjetër është të tresni mjaltin në ujë. Ju mund të tresni 4 lug mjalt në gjysmë litri ujë dhe kësisoj të rrisni nivelin e antioksidantëve në gjak. Për më tepër, krahas mjaltit për ulljen e kolesterolit, ju mund të konsumoni bajame. Sipas ekspertëve, ngrënia e 1-2 grushe me bajame në ditë ndihmon në ulljen afatgjatë të kolesterolit me 4.4-9.4%. E mira e bajameve dhe mjaltit është se ullin kolesterolin e keq, por nuk ndikojnë tek ai i miri. E fundit, por jo nga rëndësia, është se bajamet dhe mjalti nuk duhen shtuar në regjimin tuaj ushqimor, nëse ky i fundit është tashmë i pasur në yndyra dhe kalori. Ato duhen përdorur si zëvendësues, pra mjalti në vend të sheqerit dhe bajamet në vend të ndonjë ushqimi të pasur me kalori dhe yndyra.